si po duket po? S'mla, s'me fol, s'me... Mirë? I voj që dje... S'ka më të shë. Që të përqa të kështë? Ja, ma është paritën fare, vetëm për shkak të... Paritën... Tani, je... Të... Edhe ekspertu e. Po s'po bëjt do t'i përgjigje, mu. Po s'ti i përgjigje, ka fillim i telefon. Të kemi përgjigje më dhe? Po këtë më? Po këtë shio, të një. Lëri të përgjigje, të kemi përgjigje. Po jemi jo përgjigje, as politika, as gjë, as leshe, as... A, me ledhen. Po ledhen, në atë fjallim këtë. Bëjnë si duash të problem. Nësë është normali. Po, nuk është normali me pelim të shimë. Nuk është normali. Po, jo, po. Bëjnë si duash, s'ka në si, po. Po, ju më këtë. Normali nuk është. Po, jo, po, dhe që nuk bëhet shumë. Dakor, se... Se është asë korekt, asë normali. Më lehe, fillove të shimë e këto të. Po, se është në kurta mësë. Mësë flasë do të, se do të titëni. Ka mësa reklama kasën e qmenën. Po, e, po, fudhe që kujme, po. Fezo, që ta kuptosh vetë. Lëre celularin që të ndëgjosh, ofezi. Po. Po lëre celular. Mhm. Po lëre celularin në buqë ta kuptosh vetë. Vetëm lëre ta shpjegoj, është shumë e rëndësishme. Për në të dy? Në një cëtë, në vërë. A, ja. O, që e që... Jo, për të bëjë kështu të puqë. Bo, po. O, për të dora? Ua! A, sa vërë. Unë nuk të bëjë një kësë, kam profilit i kam të të mërë. I po më ka dalë qafa kështu së zëmë dhe në shushë. Kështu që ka qafa jo të? Ta bëjmë dhe një tjetër? Bëjmë së të dushë. Shumë vërë të qafë. Po ti këtë ashtë shumë boko. Ato pikturët e tua që kam parë me të qafë në këtu? Ua, egoiste. Egoiste, po. Narcisiste. Ta më narcisiste. Prejtej që se duke Si fat na. Kështu. Po pse më duket qave kështu? Si duket? Po ta bëj kështu. Po të vëmë mbi ti më. Pit më. Ti si duket qave shumë mirë ke qave. Po ai nëse s'ka gjaj ta bëjmë. Po ti tan. Ato, të bëra mja, po kështu, dhe këtë po qeshja, dhe po qeshja, dhe po qeshja, dhe po doja të të puthja, gjitha me një kohë. O, janë ekstazati, nuk shesë. Jo, jo, për të bëjmë një tjetë. Bëjmë një kështu një? Që më bukur. Atë, për ta shofim? A, këtu kemi dalë bukur. Ta bëjmë këto? Okej. Okej. Ato me të puthur e... A, syri, da dje, si shke qenë, no? Po, po, syri, me nëmë. Nëmë. Jo, kjo shumë bukur. Kjo, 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 fëmbaj. Mirë? Këtë duesh ti? Atë tjetër me të puthur e mbajmë për veten tonë. Tonë, asa bukur dhe për veten tonë. Asa bukur. A, këtë do do dhe shkrimtarja. Këtë do do. A, mësë i dorë në shkrimit. Në pëlqen, po kam shkuat e një këshu dhe nuvel kë tu sa spes dhe avion dhe les aeroport. Se pa mal kom ide en français. Zigalon, mirë. Për një libër do të bëje frëngjisht, është për një struktura franceze. Profesor, ujda, se... E, po përse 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 të kam? Si kaluat mirë, si kaluat mirë, si keni qenë shetë. Po, se qenë, se më përqenë kjo? Po, më përqenë kjo së konishtë. A, sa bukurë. Nu. Nu. A, sa bukurë. Vetë repika, vetë repika, bravo. A, tre pika. Edhe më vdes për tre pika. A, dhe gjitha mesajë. Dhe gëmë vishë mesajë. Po, ja, të tregoj mesajë, të këtë gjithë një. Ma di më thonë një. Pse shkruan? Po jo, sepse shumë do me thonë. Mis të rafuan. Mis të rafuan. Ara. Po ti ta gafon njëri tjetër këtë gjë. Po në çip për një pari, i pari, ti po un ndihemi bandeshëm. Jo, ndje, jo, jo, dhe më pëlqen ideja sepse kush më kërkon. Ah, ti shkruan gjithnjë me mesazhe me tre pika, ato për të kurtë tregoj. Në suspension, po në suspension. Po, më pëlqen tre pika të sigurisë dhe të ndihmë. Sugjerojnë thon, lëni detar hapur, lëni detar hapur.
Vëzi. Vëzini, do më bësh i foto të ajetë të një shpejt. Se ke njërë të karikë, vëzi. Shumë mirë e kete. Da. Ka bërë investime së fatë. Qa ka bërë? Ore, si së më dhe mu i cop lere dhe i së lapsë. Ja, Sonila, cop lere dhe i së lapsë. Sonila, të lutëm, si dhe mu i njëshu një lere dhe i së lapsë. Dhe sara këto i thonë së tanë, nuk i nëzirë në best of. I këto i thatë nëzirë. Momentin e fundit jesh me të zi, unë i nëzirë. Po për? E morët këtë vendim tani, ju keni 3 vjetë të ca, që jeni kritik për qeverisën, duke njësur që nga seansa e pare parlamentit, ku ishte paraqitja e programit qeverisë. Edhe në përgjithësi juve, keni afsin të haroni shpejt. Ne kemi bërë betejë për në Partisë Socialiste për gjatë vitit fundit. Pra, ky vendim që morën të ende nuk ishte një rufe në qiell të pastër. Qose në Shqipëri, një parti, e cila eliminon zgjedhjet, po, dhe të gjitha forumet, duke hequr në mënyrë personale dikujt mundësinë për të zgjedhur, kjo quhet normale, po, dhe pastaj të detyrojnë të bashkëtosh, për mua kjo nuk është normale. Ju thatë që kujtesa është shumë e shkurtër. Kam përshtypjen që kujtesën më të shkurtër e keni ju që u konfliktuat me Ramën 2009, u rikthyet sërish me Ramën, u larguat sërish nga Rama, tentuat disa herë të flirtonit me Ramën. Të gjitha këto nuk janë të vërteta, po provojnë vetëm një gjë, që un kam qenë konsekuent nga dita e parë. Në vitin 2009 kam kërkuar që Edi Rama të japë dorë një sekretari Partisë Socialiste, çka nuk e bëri. Për shkak se u mbi zgjedhjet apo jo? Është normë demokratike, është parim moral dhe e kishim sankcionuar statutin e Partisë Socialiste. Dhe më pas kur e pat që Partia Socialiste po e afroi pushtetin, u bashkuat sërish me Ramën. Nuk kam mbaruar, nuk jam bashkuar me Ramën, kam dhënë partinë time. Kam qenë besnik i një partie në cilën kisha dhe raporti juaj me Ramën pas çelit parë, si ka qenë zoti Blushi? Po pse lidhni? Pse Rama është PS? Si Rama është PS? Rilindja është Rama, po, është vërtet, po jo PS. Çfarë do të thotë Rama është PS? Por natyrisht një parti identifikohet fort me kryetarin. Por ju po, flasim. Por mua jo më. Çfarë do të thonë për ju jo më? Po sigurisht jo më, sepse një parti nuk është njëri. Praktikisht, a keni qenë ju që e pranuat Rilindjen si koncept? Folët në emër të Rilindjes fushat elektorale 2013. Po folo vetëm në emër të Partisë Socialiste. Pranuat programin e kësaj kam kërkuar e Rilindjes, po. Ta mbaroj pra se më hoqën të drejtë në kandidimin. Po ju në 2009 ishit aty dhe nuk kandiduat kur Rama. Po pse un duhet të kandidoj kur doni ju? Qa du me thëmë? Po jo me kishit një garë dhe u të roqet, e latë për gjusëm. Po jo me nuk kam të rishu nga si një garë, e vetë mja garë ku janë futur është kjo garë e vitit 2016. O, Fevzi, në një parti normale, si në gjdo vënd normal, zgjedhjet bëjnë njërë në 4 vjetë, si shpëndodh, dhe thotë nuk keni të drejtë të zgjedhjet njërë në 4 vjetë, sepse unë kam fituar para 4 vjetësh. Kështu që i shtymë nja 2-3 vjetë. Jetë akordi? Ju më usë jam dakord, jo, dakord, po në që se ju me ndoni, pra që problemi më i madh i Partisë Socialiste janë zgjedhjet, nuk ka, nuk është themelore, a ke dëgjuar në një vend normal të mblidhe një parti, dhe t'i heqi dikujt drejt e kandidimit, kjo ka ndodhë me mua. Po atëherë, zoti Blushi, si mund të ndodhe që një parti politike të gjithë janë gati që ta pranojnë referendumin, apo po e themi atë interpretim që zgjedhja e kryetarit, kur partia është mbushtet, nuk ka nevoj të qëndroj, dhe vetëm ju dhe zonja Afizi e kontestonit. Po, pse dy veta pas kanë vlerë më shumë se një parti tjetër? A do kishit ju të njëjtin raport me Lirin, dhe a do mendonit ju njësoj për zgjedhjet partisë nëse do ishit antar i kabinetit zotit Rama në 2013, zoti Blushi? Kjo nuk ka asnjë lidhje. Po doja të kundër të mund të rri aty. Pra në qëse do doja të isha në qeveri, mund të rri aty, si po rrinë në Treqëreku. Përse nuk ishë në qeveri në 2013, zoti Blushi? Por shfarë ndodhi me Sjush dhe Ramës? Pra ditët e mija me Edi Ramën ishin për para aktiviti. Pra që në vitin 2009. Është arsyshme, ne ishim në pozit, po futan fushat, unë kryesoja një list në një nga qarqet e mëdha të Shqipërisë. Që ishte po ashtu një besim i Ramës, se mund mos ju vendoste në kryet listës për drejtuar një qarqë të rëndësishme. Po kë do vendoste Elvis Roshin, Elvis Roshin, apo Mark Frogun. Keni ngritur dorën të votoni për këta personaje? Unë nuk kam ngritur dorën për asnjëri. Dhe për persona të tjerë me precedent penal? Unë nuk kam ngritur dorën për asnjëri, edhe nuk është dita sot për të fajsuar mua, se kanë bak një 3 vjet që flas. Keni kontestuar ju për këto emra? Nuk mund të kontestoj asgjë, nuk ishte as në Vlorës, as të Lezhës, dhe nuk i njihja realisht. Siç nuk i njihim shumica prej nesh. Është ekskluzivitet, edhe ishte në fakt, i kryetarit të partisë për të koordinuar këto lista. I ka zgjedhur personalisht si miq. U shkoi gjatë vëzi. Po, po, po. Sa je te e përgjin? Ha? E ke shumë. Sa e ke vëzi? Ha? E kam mirë është. Po, sa që u? 56 e kemi arritë maksimumi. Kam vëzi, e kisha me Ramën 56. Se të pyta, më the jo, se... E më në fillim si shimë mirë, ha? Po, fillim, jo ishë ndeshë e më burë. Pasaj më fillim ti vëzi, nuk le të flasësh. Po, lesë shusë sot për ma fjallim më burë.
Shfelin për majmën. Po ja seroj njerëz apo? Nuk janë të qartë. A po ja pyet? Manchesteri me Liverpoolin. Ja ta shoh. Tash. Ni. Tash e fut bidajin ta krahasosh. Po s'mbesove. S'panisë i fut do drin. Keni pasur një tradativë me zotin Rama për të bërë për të riformatuar marrëdhënien tuaj zoti Blushi përpara se të shpallni të largimin nga PS-ja? Në 2-3 vjet mund të takuar shumë pak 2-3 herë ndoshta, shumë shkurt me njerëz të tjerë. I keni çuar ju mesazhe me njerëz, nuk ka rëndësi, në mënyrë direkte apo indirekte zoti Rama për të bërë në kabinet çdo më tepër. Kur është vërtet, unë s'kam çuar asnjë mesazh, edhe s'kam pas asnjë interes fizik. Fizik unë nuk e kam zakon të flas për çështje private që nuk kanë karakter publik, megjithë diçka mund ta them. Që kjo qeveri praktikisht humbi shumicën në Korrik dhe për gati një javë qeveria pothuajse ra, de facto s'kishte numra. Po. Erdhën për kërkuar vota, se nuk kishin garanci se çfarë do bënin mund dhe zonja Afizi në këtë rast për kërkuar vota. Por kjo nuk ka pikë rëndësi. Po. Kemi kërkuar vetëm një gjë. Ka vetëm një rrugë që të ktheni zgjedhjen Partisë Socialiste dhe të korrektoni mënyrën e qeverisisë. Mbi çfarë kushtesh Meta u rikthye sërish në marrëdhënie me Ramën, kur ju thoni që është marrëdhënie e prishur? Kam përshtypjen nëse i jesh i partisë që do të rri vetëm në pushtet. Po të marr vetëm një rast, po të marr vetëm një rast. Po? Ligjin e mbetjeve. LSI-ja, partia unike në Evropë ndoshta. Votoi pro mbetjeve në 2011 me Staliun. Po. Votoi kundër mbetjeve në 2013 me ne. Votoi prap pro mbetjeve para një muaji në 2010. A mund ndodhe kjo? A di kur ndodh kjo? Kur nuk ka demokraci të brendshme brenda partisë. Kjo nuk ndodh në Gjermani. Kjo nuk ndodh në Gjermani. Po sa po LSI-s. Po që ka ndryshim. LSI-ja ishtë një ndërmarje private, PS-ja, apo rilindje më sakt, po kthehet në ndërmarje private. Po si ka mundësi që në këtë vend vetëm të varfrit shkelin ligjin, të pasur asnjëherë? Si ka mundësi që unë nuk kam dëgjuar kur, që një i pasur, një që ka biznes, që mund të kesh shtetit 200, 300, të vjetra apo treja energji elektrike, borgj, këj pëse nuk penalizohet? Ta them se. Se sa ta paguen, ata paguen, ata fshirë, i kam fshirë detyrimet, di shumë raste, kam fshirë detyrimet, kam fshirë borxhet. Kush ka fshirë? Shteti vizi. Shteti ka fshirë borxhet e të pasurve për mos përfunduar në burg. Frytëzim dhe poshtrim investitorëve më të mëdhenj në Shqipëri. Të gjithave bashkë jep 1 milion. 1.4, po, 1.3. Këto në fakt fushatar gjojnë 60 milion. Nga dalin këto? Nga shqiptarët, për. Kush paguan? Kush i paguan këto 59 milion tjera? Biznesi, pa dyshim. Mbjellin kanabis edhe trektojnë si ashash në Evropë. Këta janë njerëzit që paguen. Ky është investimi më i madh që bëhet në 4 vjet. Dhe nuk është investimi i zbardhur. Jo, pa tjetër. Dhe çështja e financimit partive politike është themelore. E keni dëgjuar Edi Ramën i thotë shqiptare, mos mbillni dhe mos u merrni me aktivitet ilegal, sepse do jap punë. Po flas për një politikë shtetërore vezi. Në kushtet e punësimit, në kushtet e thjeshtë investimeve tuaja, në kushtet e rendit, në kushtet e sigurisë publike. Për këtë arsye jemi bërë dependent të varur ke mbjellja ilegale e kanabis. Ka të Shqipërit varfër dhe pra të viteve të komunizmit, fund viti ishte festa më simbolik.